Mirëmbrëma të nderuar shikues. Sot kam të ftuar profesor akademik Pëllum Gjufin, ku do trajtojmë një gamë të gjërë të problematikave dhe të historisë. Profesor, mirëmbrëma, mirëserve. Mirëmbrëma, jo. Atëherë, një ndër gjërat që na shqetëson vazhdimisht neve shqiptarve është çfarë është historia jone mesjetës? Çka kemi që neve në mesjetë? Sepse një ndër akuzat që na bëjnë serbët ose që na mbushën mendja neve është që juve s'keni një histori në mesjetë. Harrihet deri në teori të çmendura që ne shqiptarët jemi një krijesë e otomanëve që prun ca kombe këtu, ca mbeturina atje, ca mbeturina këtu, ju formuan një gjuhë duke u nisur edhe nga ajo qefi jon për mos mbajtur dokumenta. Dhe sajuan një komp që ju duhej këtu si, le themi, si plas d'armë ose si vënd diversant i muslimanizmit, i islamizmit në zemër të Europës. Ndërko, neve kemi histori me sjetë? Po, unë do të thosha që në fillim që ne duhet jemi krenar madje për historinë e mesjetës, se bëjmë diferencën me vendet fqinje dhe me popujt fqinj. Shqipëria ka një histori mesjete jashtëzakonisht intensive dhe që është e dëshmuar me dokumenta si asnjë popull tjetër thash. As grekët nuk e kanë mesjetën, siç e kemi ne, as serbët nuk e kanë të tillë, lë pasaj bulgarët. Po pse ata kishin mbretërira serbët për shkak? Ata kishin mbretërira, por mos harroni që ne kemi qenë ta them qendër e botës tani do më akuzosh, do më akuzosh. Por jo për meritën ton, por është, si thua, ishte vendosja geopolitike Shqipërisë në atë kohë që ishte pozicioni i saj duke pasur afërsin me kontinentin europian, po themi me Europën perëndimore, me Italinë që ishte pararoja e perëndimit që shifte nga Bizanti, duke pasur atë distancën e shkurtër të lidhjes, 70 kilometrëshin e famshëm të kanalit Otrantos, dhe duke pasur rrugën e Gnatia, që ishte, po themi, ishte autostrada, po themi, e botës së njohur atëre, se atëre botë e njohur ishte Europa. Gjumezeu. Dhe në një kohë që ai, po themi, variabli geopolitiki i kohës, gjatë gjithë mesjetës, ka qenë që Roma e vjetër duhet të ribashkoj me Romën e re, që ishte Konstantinopoja, pra perandoria bizantine, ose ish perandoria romake lindjes, duhet të bashkoj me nënën e saj që ishte Roma e vjetër, që kishë kërë qytet Romën. Dhe kështu është historia e madhe e Evropës, mesjetare, është pikërisht me sulme që bënte fillimisht perandoria bizantine, e forcuar me Justinianin ton, që ishte një perandor i lirë nga Shkupi. Ky ishte joni. Ishte perandor i lirë, është që nga bashkosit e ti, historian, ka pas historian dhe atere, të cilët e kanë thënë një gjë të tillë dhe njifet nga shkenca, pa dyshim që ishte, nuk ishte slav, se s'kishin arë slavët akoma. Ishte i lirë, pra, ishte nga qartë. Shkupi. Kështu që nga me Justinianin, ai që i pari ndër perandorët e lindjes, pa perandor bizantin, i cili tentoi dhe pushtoi Italinë. E ripushtoi e bashkoi përsëri siç ishte para 2, 3, 4 shekujsh dhe krijoi një perandori unike, perandorin romake. Dhe ashtu e quante. Ne e quajmë perandori bizantin në historiografia moderne, por vetë bizantinët e quanin veten romak, dhe qoni perandori romake. Rim. Autokratoria të Romeon, do më thënë perandoria e romakve, sepse e qoni vazhdimësi, nuk e qoni vetë. Vatje, kam lexuar që deri sa u shkatrua Bizanti, komandat në ushtrin bizantine jepeshin latinisht. Në latinisht dhe Justiniani që veç bëmave të tjera, Justiniani ka dhe një rol të rëndësishëm, sepse ai ka botuar kodet e Justinianit, si thuash, të drejtën romake,
të mbledhur, të klasifikuar, të organizuar në disa vëllime, në tre vëllime të mëdha, e cila sot përbën bazën e të drejtës moderne dhe në Europë, sot i kemi nga kodi i Justinianit, shumë gjëra të cilat thuhen në qoftë për të drejtën penale, qoftë për të... Mirë, dakord, ne i kemi dhënë botës, si shpjegohet atëherë që mes dy qytetë rimeve të mëdhaja, ati Helen dhe ati Romak, neve nuk ndritëm? Tani, qytetërimet e mëdha nuk janë për popujt e vegjel, që të ndrisin popujt e vegjel. Ja që të ndrisin ata vetë dhe popujt e vegjel, natyrisht, ata të marrin nga drita tyre. Ata mundojnë t'i asimilojnë. T'i asimilojnë në kuptimin, jo t'i zhdukin, nuk e thash në këtë kuptim, por në kuptimin që të marrin gjuhën kancelerisë, po themi, Romakët donin imponuan në gjuhën e folur, në gjuhën e shkruar, imponuan kancelerinë e tyre. Bizantinët gjithashtu imponuan greqishten bizantine për dhe dokumentat të gjitha janë në këtë gjuhë. E edhe ata intelektual, po themi iliro shqiptar, edhe ata shkruanin në këto gjuhë se nuk i merrte vesh njëri në gjuhë. Kjo është, nuk është histori thjesht shqiptare, po ke popuj të tjerë të shquar shumë të lasht, apo jo, po them baskët, të cilët nuk ishin një gjuhë të tyre të, po ishin detyruar me gjuhën spanjolle, ashtu si dhe sot. Megjithse gjuhë të folur kanë gjuhë tjetër. Kështu që kjo është, ne duke qenë në këtë, po themi, në një qendër, në një ku zhvilloi historia. Dy pllakave tektonike, le të them. Dy pllaka tektonike, natyrisht përfituam, edhe këtë duhet ta themi, edhe padyshim, sepse ne kemi pas një mesje të ndriçuar. Jo, nuk duhet nisemi nga stereotip mesje, taj periudhe e erët. Nuk është e erët. Në historinë e Shqipërisë, ka arkiva pa fund, në Venecia, në Vatikan, në Raguz, në Kotor, që është këtu afër nesh, në Napoli, pa fund dokumentat të cilat gjelen për të shfrytzuar. Këtu është problemi pasaj politikave shkencore që nuk ekziston një politikë shkencore sot, apo jo, që në mënyrë të përgatitë kuadrat e duhur që të shfrytëzojnë, se ato nuk janë dokumenta që i lexon çdo kush. Po, që mund të blesh në bibliotekë. Duhet mësosh gjuhët speciale, gjuhët e vdekura, latinishte, greqishte, të tjera, të tjera. Dhe ne kemi pasur, thash, shfaqje të një kulture shumë të lartë. Po të them statutet që janë zbuluar dhe kohët e fundit. Të dhënat ishin për statutet. Do në qytetet tona kryesore, Shkodra, Drishti, Tivari, Ulqini, Durrësi, kanë qenë qytete me statute. Statute ishin kushtetute e qyteteve shtete, që ishin që funksiononi si korpus të veçantë. Flasim për në periudhën përpara Skënderbeut, gjithmonë. Flasim në periudhën përpara, jemi në shekullin e 14. Në atë kohë i kemi ne këto statutet, por ato janë të mrekullueshme, janë një dokument i mrekullueshëm dhe të japin panoramë e një jete qytetare të rregulluar deri në detajet më të vogla. Jo vetëm marrëdhëniet midis, po them, qytetarit dhe shtetit, apo jo, komunës, por ka edhe problemet që edhe ne sot na shqetësojnë, të urbanizimit, problemet e kanalizimeve, problemet e marrëdhënieve të burrit dhe të gruas, problemet e krimeve, e gjakmarjes, zbrisë të gjakmarje në qytet, vinë nga malësia, vinin njerëzit nga malësia dhe sillnin dhe zakonet e tyre, me des tyre dhe gjakmarja. Statutet e Shkodrës kam disa nene për problemin e gjakmarjes. Dhe për të thënë çfarë ndryshimi sjell kjo jetë e avancuar në qytetet tona, në raport me, po themi, me prapatokën, malësinë, po them të gjë që në vërtet erdhi gjakmarja edhe në Shkodër, edhe në Drisht, edhe në Tivar, edhe në Ulqin, po në këto u mundua pati një politikë për të zhdukur gjakmarjen, që në shekullin e 14 dhe futën në statutet e Shkodrës të ikje elementin e pagesës së gjakut me para.
që mos ta vrasësh tjetrin, por mund ta blesh. Të bie nevojë që të shlyesh të paktën që mund ta quash në formë korruptive çka duash, por kjo është dukte një tëmet dhe një problem të madh shoqëror që ishte pikërisht ajo. Profesor, juve më folët, po kjo nga vendodhja gjeografike jeni duke folur gjithmonë për veriun e Shqipërisë. Jugu i Shqipërisë ka pasur një qytetërim mesjetar. Neve kemi dëgjuar për muzakar, për muzaket e Beratit, Komnenin e Vlorës, Zenebishët e Gjirokastrës, Shpatajt e Artës, Qamëris, kanë qenë gjithë ato familje, Gropajt e Ohrit, e të tjerë. Gropajt e Ohrit. Këta ishin... Matrangat e Karavastas, e zonës Lushës, matrangat. Familje me një përhapje të jashtëzakonshme dhe në botën jashtë Shqipërisë, sot e kësaj dite. Këta ishin shqiptar apo ishin fisnik që i binte Bizanti për ta administruar këto toka? Jo, këta ishin shqiptar dhe shqiptar ndërta pati shqiptar të shkuar, të cilët, po them që në shekullin e 11, ne na dalin muzakajt si general të perëndorit Bizantin Aleksi i parë Komnen, në kohën e përplasjes me Normanët e Italisë. Ishte general dhe njëri besuar, që i besonte, si të thuash, edhe misione të veçanta. Komnen, ne kemi Arianitët, gjithashtu në shekullin e 11. Arianitët ishin... Bizantinit e mbanin, po thuaj këtë zonën e Ballkanit të perëndimore, mbanin me pinjoll të familjes Arianiti. Kishin lidhje me Komnenët e Bizantit? Jo, është ajo familje. Patjetër, është ajo familje. Po kështu dalin familje Skura. Skurat gjithashtu të shekullit 11-12, me Skurat Bizanti i qoi në Itali, mbante në hyqën Italinë e Jugut, me feudal të kësaj familje. Dhe këta ka një feudal të cilët kishin emër të madh, të cilët kishin dhe një ngritje të jo të vogël, dhe nga familjet e tyre pati dhe pinjoll të cilët arritën të fitojnë dhe poste në Konstantinopoj, po them nga këta që të botës bizantine, të themi të sferës bizantine, ne kemi për shumë dy personaje, të shekullit njëri i shekullit 13, nga Durrësi. Ky është Nikola i Durrësit. Ky ishte një franciskan, i cili arriti të bëhet sekretari papës. Dhe me qënë se ishte nga Durrësi, dhe Durrësi ka qënë bivalent, do me thënë, i kishte të dy besimet, edhe ortodoksin, edhe katolikun, parel, ka pas, edhe kishën katolikë edhe ortodokse, gjatë mesjetës, Durrësi. Ky ishte i vetmi person në oborin papal që njifte dhe greqishtën, bizantinë dhe latinishtën. Dhe papa e caktoi si ambasador dhe si negociator për bashkimin e kishave. Dhe ky ka shkuar në Konstantinopoj, rrugën nga Roma në Konstantinopoj, kthej për të realizuar ribashkimin e kishave, cila u ndan vitin 1054, siç dihet, në katolikë dhe ortodoksë. Ky pikërisht ky shqiptar për të cilin kanë shkuar dhe perandor bizantin dhe pap, dhe ky ka bërë dhe një traktat për bashkimin e kishave, i cili është ruajtur. Ky ishte shqiptar dursak, e thonë të gjithë, e thonë edhe bizantinët, edhe njerëzit e papës Romë, do borit papës, që ishte shqiptar nga Durrësi. Ose një Nikolë Matranga. Nikolë Matranga ishte nga ta që thua shumë të zonës Karavastas, ajo ka qenë zona e tyre. Ku e kishin qytetin? Nuk, Lushnjë atere nuk kishtin, do më thënë, në atë zonë ishte Apollonia, që kishte dhe manastirin e famshëm të Shënëmërisë, ishte Vlora, që ishte qendër urbane, e vërtet, dhe ishte Durrësi. Këta ishin, kishin ai kështjellë, apo e në maj të Kodrës dhe kontrolloni gjithë teritorin. Po ishte familje shumë e njohur. Dhe ky Nikolë Matranga, se është dhe shumë aktuale për ne, arriti të bëhet antar i gjykatës së lartë të Bizantit. Ishin 4 vetë. Dhe ky ishte një nga këta të katërt. Dhe në vitin 1337, ndodhi një skandal në Konstantinopoj, se u zbulua që antarët e gjykatës lartë ishin të korruptuar dhe ju bëj gjyqi për
korrupsion, i vetmi që doli i pasur ishte Nikol Matranga Jon. Nikol Matranga doli dhe vazhdoi funksionin i vetëm, sepse tre të tjerët u arrestuan për korrupsion. Ndërta njëri ishte edhe peshkop, ishte edhe njëri i fesit, thuash, edhe ai doli korruptuar. Nikol Matranga jo, doli, i ndershëm dhe vazhdoi funksionin e tij i vetëm. Pra, këta njerëz kanë dalë nga një mjedis, nuk kanë ardhur nga fshati dhe po themi shkuan dhe u imponuan në Konstantinopoj. Ata sigurisht që ishin vini nga familje të ngritura, si që thash, generalësh, strategësh, të mëdhenj, bizantin, po shqiptar, apo jo, dhe të cilët... Juve keni thënë diku që madje repartët shqiptare daloheshin në ushtrin po, bizantine, sepse drejt, nuk queshin Bizant, po queshin Albanos, po, shqiptar. Po, arbër, do me thënë, edhe kjo është një veçanti, sepse Shqipëria ka pas një raport veçant me Bizantin. Perandoria Bizantine, perandori Bizantin i quante të gjithë Bizantin shtetasit e ti. Qofshin këta Slav, qofshin këta nga Paflagonia, nga Azia e Vogël, nga vëndet e shenjta, apo jo, nga Italia i quante Romajoj. Të gjithë janë Bizantin, janë Romak, do me thënë, janë Bizantin. Shqiptarët i nxirte me, sepse Shqiptarët kishin një mardhënje të veçant me perandorin Bizantine. Nuk queshin, nuk përfshieshin në popullin Bizantin. Kishin një lloj autonomie. Kishin një lloj autonomie dhe kishin traktate me perandorin Bizantin. Dhe ky quhet se është një institucion që vjen që nga antikiteti. Do të thonë nuk qeveriseshin nga guvernator të nisur nga jo, nga Bizant, jo, nga Konstantinopoja. Nga krerët vendas. Izopolitia. Ta kishin statusin e izopolitis. Do të thonë që kishin marrëdhënie aleance. Po, marrëdhënie aleance bëjnë natyrisht dy subjekte që janë të pavarur, edhe të ngjashëm në fuqi. Edhe të ngjashëm, sepse Izopoliti ishte edhe Venediku në raport me Bizantin. Për shumë kohë Venediku ka qenë një Izopolit, kishte statusin e Izopolitit në raport me. Këtë e kishim dhe neve. Dhe natyrisht Bizanti e drejtonte këtë vend se ngeli periferi, kur u humb Italia e jugut nga Bizantinët, Shqipëria që në ekstremi perëndimori perandorisë. Edhe avamposti. Dhe avamposti, gjithashtu, kështu që shumë kompetenca ju lënë këtyre krerëve tanë feudal, të cilët kënaqeshin, ju jepte në një devorat, pra dekorat, pa tjetër, perandori Bizantin, i bëri të gjithë Sebas që një titull i lartë, me generalin, po themi të sotë. Me aqë nga me në qafë neve, me ca pa filë dhe në vësë. I jepte ju i këte në i taksë, ja, të gjitha këto venomet që themi ne, të kosi i marës, e të mirditës në shekullin e 18, këto kanë rënjë të thella, do me thënë, janë shumë të hershme. Pambarësia autonomia. Dhe që lidheshin edhe me natyrën e vendit, sigurisht çado merrte perandori Bizantin apo sultani çado merrte nga një vend, po themi nga Himara, Kurveleshi, vende, apo nga Kelmendi, vende me një shami tokë. Kështu që ju i jepte, kishë një ndarje pune dhe perandoria Bizantina. Ata që banoni në fusha, do paguanin. Do paguanin, punonin, paguanin taksat. Natyrisht, atyre ju lasi edhe privilegjin e fes, apo jo, nuk ja undroj, si thuash, kurse në këto zonat, për shembull në këto zonat malore, ka të dhëna që pati një politik konvertimi të herë të dhunshëm, herë ekonomike, për arsye ekonomike, sociale, do më thënë që u këthyën në shekullin e 17 ka ndodhur në mënyrë masive, islamizimi, do të thosh ai, edhe i zonave, po them, malore të Shqipërisë. Okej, vim te periudha e islamit. Është e njohur, rezistenca e Skënderbeut. Feudal të tjerë, rezistuan në pushtimit turk? Le themi, për shembull, Zenebishët... Ja, dhe Zenebishët, po, ka, është së fundi, do më thënë, unë kam ndeshur në ca dokumentat, cilat kanë qenë njërë, nuk e se i zbulova unë, për i rilexova, si thuash, me kujdes, dhe del që pikërisht në kohën e 1456, një pasardhës i Zenebishit famshëm, Gjon Zenebishit, të shekullit 14-15, ka qenë Gjon Zenebishit, 1400, 1370 dhe 1400,
18-ën kur u pushtua Gjirokastra, një pasardhës i tij, nip i tij, në 1456, i cili kishte qenë në bord sultanit si Skënderbeu dhe ai dhe ishte islamizuar, ikën nga obori sultanit, shkon në Itali, pagëzohet te mbreti Napoli dhe mori dhe emrin Alfons, se mori pikërisht emrin e mbretit, dhe vjen në Shqipëri, në jug të Butrintit, ka qenë një kështjell që i thonin Strobili, Strobili, kështjell goxha e madhe, ai u vendos me forca shqiptare që i mori me vete nga Italia, u vendos, pushtoi këtë dhe aty u ngrit, si thua, një bazë nga e cila pasaj, edhe me ndihmën e mbretërisë Napolit, sigurisht, u tentua që të rifitonte zotërimet e tij. Ky, në kohën e kjo është në kohën e Skënderbeut, po edhe para Skënderbeut, një mi par jati i tij kishte bërë të njëjtën histori. Kishte ardhur nga Korfuzi ku ishte si thuash, ishte strehuar mbas pushtimit Gjirokastrës. Erdi në zbarkoi në bregdetin e Butrintit aty dhe ju bashkua kryngëritjeve të mëdha të 1431-33-shit, janë ato të Arianitit, sidomos ai që më shefi, po themi, i një kryngëritje të gjerë para Skënderbeut, para Skënderbejane, po që pati jehën të madhe edhe në Europa, jo, kryngëritje. Dhe edhe ky ju bashkua saj kryngëritje, ky Zenebishi, i themi, jo ky 1456-s, pra i vitit 1430 e tre, pra tentativa të tilla ka patur dhe Skënderbeu, ne dim që nuk ishte vetëm, se ai kishte edhe Muzakajt me vete, po kishte Dukagjinët, po kishte Muzakajt, i kishte me vete Skënderbeu. Skënderbeu e kishte sepse kishte edhe gruan Muzakë, mos harrojmë, nga nëna jo ishte Muzakë. Donika Kastrioti, të jëmën e kishte Maria, Maria, nga babai ishte Arianit. Ishte Arianit. Kështu Skënderbeu ka bërë një gjërat geniale që ka bërë, ka qenë dhe krushqia e tij. Dhe krushqit, ai martoi 5 motra, kishte 5 motra të gjitha me familje nga jugu në veri. Edhe vet mori pikërisht, si thua, një pikë kritike, mori domethënë një vajzë nga familjet e Arianiti dhe Muzaka, por që kishin nga ana e tyre ato kishin lidhje me Zenebishët edhe me shpatat e jugut, domethënë ndikimi i tij përçohej dhe nëpërmjet këtyre krushqive që në mesi e dihet ishin alianca ushtarake më shumë se sa. Ndërkohë njeriu që e ka ndihmuar më shumë ato të paktën me trupa ushtarake që i qëndroi besnik deri në fund ishte Araniti apo jo Aranit. Shiko, ka pasur dialektikën e vetë dhe marrëdhënia e Skënderbeut me Arianitin, sepse dhe Arianiti në një moment të caktuar, shqiptari ishte, apo jo? E kemi në qikë atë, do më thënë, se cili do të jetë mbret, pati dhe një periudhë luhatje, por në përgjithësi i ka qëndruar, domethënë i ka qëndruar. Po kanë qenë dhe të tjerët, kanë qenë Balshajt, kanë qenë Topijajt, gjithashtu që kanë qenë Gropajt, kanë qenë si familje dhe që kanë qenë afër Skënderbeut. Ca familje të tjerë, Dukagjinit për shembull, dhe ata patën probleme me Skënderbeun. Po dhe shpanët, po themi dhe shpanët e zonës Dukagjini dhe ata... Ndërkohë, Buajt dhe Zenebishët ishin, le themë, pushtuar dhe nuk u... Shqipëria jugut u pushtua herët dhe u shkel herët nga Turqit. Madje aty shkelën për herë të parë, në 1380-ën, pikërisht në zotërimet e shpatajve dhe të Zenebishëve. Zonë e Çamrisë, të themi, ndërkohë, Konstantinopolis ishte pushtuar akoma. Konstantinopolja u pushtua vonë, kone Skënderbeut, 1453-in. Basë e rethimit të krujës, e mori Sultan Mehmet i dytë Konstantinopojën. Po pse nuk... Pse i la Bizanti pa ndim shqiptarët nga pushtimi turkë, sepse kanë bërë një bypass kur që qërë dhe në shkëputën... Nga pushtimi otoman, më saksa. U shkëputën herët nga Bizanti. Janë shkëputër, do më thënë, nga... Në kohën kur erdi dynja nga veriu, Stefan Dushani Sërb, a i e pushtoj Valval Shqipërin dhe në vitin 1326
si thuash mori dhe Vlorën, mori dhe Epirin, pjesën më jugore të Shqipërisë, ai arriti deri afër Selanikut, s'arriti ta marr, pra pushtoi gjithë gati Ballkanin. Gati Ballkanin dhe në atë kohë Bizanti si thuash u tërhoq nga këto territore dhe nuk ka më Bizant në Shqipëri. Ka post Bizant sigurisht. 10 shekuj histori me Bizantin la gjurmë në fushën e kulturës, të fes, padyshim. E të tjera, por... Nuk u rikthye më në Shqipëri. Nuk u rikthye më Bizantin. Nuk ishte u katandisë Bizantin në qytet dekadat e fundit në një qytet, pikërisht shtet. Qytet në i Konstantinopoj, rrethuar nga oqeani, po themi Osman. Profesor, ndërkohë, shqiptarët në atë kohë, për shembull, shpatajt, zotronin, bretronin mbi grek, apo mbi shqiptar në zonën e artës? Faleminderit për pyetjen, sepse kam edhe një diçka në këtë aspekt, se ne justifikojmë edhe ne historianët, s'kemi dokumenta, s'kemi... Ja pra për këtë pyetjen që ju bëtë, mënyrë fare të sinqerte, spontane, që në vitin 1974, një bizantinist italian, po me origjinë shqiptare, nga Skirot, Giuseppe Skiro, ka qenë dhe profesori im, ka botuar një kronikë në vargje, kronikë e tokove, që u gjetë në Vatikan. E gjeti një arkivisti vjetër i Vatikanit, Miki, profesor Skirojt, Merkati me bjemër, dhe ja, i tha, më duket se flitet për shqiptarët në këtë kronikë. Ishte kronikë në gjuhën bizantine, greke, greko-bizantine, greke, me i fjalë, dhe a i punoj një 10 vjetë dhe botoj. Është një vepër e botuar. Dhe aty ke historin e dy principatave, të zenebishve dhe të shpatajve. Që nga viti 1358, deri kur erdhen Turqit Osman 1418. Dhe kjo që thoni juve, aty jepet në mënyrë fare të qartë, që popullësia, shtresa, baza e popullësisë, të asaj pjesës, po theme gjithë epirit, po ajo që ne i quajmë çamëri, dakord, që fillon që me Sajadhën, edhe sot quhet Sajadha në kufi me Shqipërinë, në veri, dhe shkon deri në Prevez, dhe në një thellësi që arrin përtej Paramithis, në drejtim Tianinës, ka qenë banuar nga shqiptarë dhe nga fisë shqiptare, ka qenë me fshatra shqiptare, me fisë, që dalin aty me emër. Dhe në atë kronik, për shembull, gjen disa herë, kur bëhet fjalë për marshimin e ushtrive, po themi, nga Parga, ju e dini Pargën, në Bregdet, deri në Janin. Dhe kronisti që me siguri është ndonjë klerik, se ata dinin shkruanin në atë kohë, mund të ishte edhe grek kronisti, nuk merret vesh se është anonim, thot që nga Parga deri në kaloi, depërtoi në përvendet e shqiptarëve, thot. Në një rast tjetër kur vin nga Preveza dhe ngjiten nga Arta, më fal, dhe ngjiten rrugës në veri dhe arrin në Janin, se Janina ishte si thuash qendra e, po themi, e Sanxhak, e këtij, si ishte bërë akoma Sanxhak, botës shqiptare të Epirit. Botës shqiptare e Epirit, është qendra e Epirit. Nga Arta deri në Janin, thot, kaloi në përfshatrat të shqiptare, file. Domethënë, pasaj përmënden me emra, familjesh e të tjera e të tjera, gjë që vërtetoj pasaj me dokument që unë kam gjetur në Venedik, e kam botuar në të librin tim, që janë me mira dokumenta, të cilat i japin me emra fshatrash, që buri lexojnë dhe antarët e komunitetit qamë këshu, fshatim, fshatim, aty ka jo fshatim, për ka dhe emra, për, jemi akoma, janë të krishterë, nuk janë... E shanë, nuk janë islamizuar. Po, se vonë u islamizuan dhe ata, por ka të dhëna për fshatrat e mali këtu, këtu, kjo familje, Ramurtaja, zuri familje në Filan, pasaj u prahap në tre familjet e tjera, janë historira shumë të gjalla, që vërtetojnë praktikisht që aty popullësia ka qenë sedentare dhe ka qenë shqiptare, jo si që thonë disa historian grek, që kanë ardhur në shekullin e 17 shqiptarët në çamëri.
Duke shfrytzuar Turqin. Duke shfrytzuar Turqin e të tjera, tjera, do më thënë, nuk qëndron fare. Prandaj, ka dokumenta dhe ne u lodhëm duke bërë thirrje që të historisë t'i qasen, po t'i qasen dhe këtyre shekujve që janë vërtet, janë shumë interesant, janë të bukur, por ku dhe mund të jepet një kontribut vërtet real, sepse ke të bësh me një histori të shekuj, nuk s'ke pse e përballon me paragjykime, stereotipet, apo jo që me cilat deshemi ne kur bëhet fjalë për historinë e kohës tonë, apo jo kur flitet. Sidomos kemi një lloj inferioriteti neve kur flasim për historinë tonë, sepse është pikërisht kjo që na thonë që nuk keni një histori me sjete, pra nuk e keni të dokumentuar. S'është vërtet dhe e them me aq sa ma lejon kompetenca ime që ne kemi një histori shumë të bukur, shumë interesante. Profesor, me sjetës dhe vetëm se ajo ka nevojë për kultor, për lëvrues dhe që të bësh lëvrues për këtë periudhë, shteti do një politikë caktuar, do një ndikim. Janë sektor jo profit, këto që duhet të investosh. Absolutisht, do janë sektor sakrificës, por profesor, ndërkohë më lejo të bëj një aberracion. Greqia ishte e organizuar dhe themi në konte, në zotrime me feudal, të më dhej. Sepse nuk më rezultojnë që grekët kanë bërë ndo një rezistencë vërshimit otoman, si që kanë bërë feudal të caktuar shqiptar. Të pak në praj sa kanë bërë gjuar. Mos futemi në debatin ne ata, po? Jo, është një kurioziteti imi. Pyetja është një kurioziteti. Për shumë, serbët kanë rezistuar. Dim me emrat atyre që kanë rezistuar. E thimi Beogradit, për shumë. Dim feudal shqiptar që kanë rezistuar. Nuk kam lezuar, do shta është mungesa kulturës time. Jo, sështë kjo është një problem i madhë që janë marë shkencëtar të mëdhenjë. Dhe një spanjol, shkencëtar spanjol, historian spanjol i mesjetës dhe i specializuar pikërisht në historinë e Greqisë mesjetare, ai ka një shprehje, thotë, në mesjet populli grek pushoi se ekzistuari. E thotë në mënyrë metaforike, por do të thotë që në mesjet nuk flitet për grekët. Ngjarjet më të mëdha të historisë mesjetare të Greqisë i kanë bërë të huajt, sepse Greqia me kryqëzatën e 4, 1204, u nda në principata, e thatë me të drejtë ju atë, po në krye të cilave u vun princër nga Franca, nga Italia, nga Spanja, Dukati i Athinës për shembull, mbretëria e Selanikut, ky despotati i Mores, që ishin princër të huaj, kryqëtar, se konsideroj pjesë e Bizantit. Bizanti ra, dhe u vendosën ta solët të cilët solën feudalët e tyre, nga Europa, apo jo të krishterë, katolikë, cilët imponuan dhe fenë e tyre në një mjedis tërsisht ortodoksë, si që ishte aji i Greqisë. Dhe zërat që dalin aty, emra që dalin, janë shqiptarët. Po që para pushtimit Osman, po jemi që në 1325, për shëmu, ka pas një përballim dhe një problem të madh, sepse këta perandorët bizantinë në atë kohë morën një kompani katalane të tmerrshme. Katalanët ishin me nam edhe në folklorin tonë ende është katalani është i me një sy, një qenie mistershme, po edhe tmerrshme. Dhe për t'i përballuar këta katalanët, venecianët që kishin në këtë zonën e Thesalis, është një gjiri fteleon aty, dhe ku është dhe ishulli e Ubes, kishin venecianët e kishin kolonit e tyre, por rezikoshin nga katalanët dhe morën thirën nga Thesalia, ku kishte ngulime shqiptare, kontingjente me ushtarë shqiptar, të cilët i bën ballë dhe i shpartaluan, dhe është një Marin Sanudo që shkruan që ishte venecian aty. Me këtë do mundim katalan, do marim ca të çmendur që janë shqiptarët. Jo, është një... Është një... Nëse ta marim e kokrisë se kemi në... Mas disa vjetësh,
Ka ishte e gjin Bua Shpata, i cilin 1378 përballet me kompaninë e hospitalierëve të Rodit. Ishte një urdhër murgjish që nga kryqëzata e 4 të thashun, të cilët mbanin ishullin e Rodit dhe ruanin. Ishin murgj, po luftëtar të tmerrshëm. Këta dhe, i mori, spitalet nga ta e kanë marrë emrin. Spitalet pikërisht. Ishin rrjetin e spitaleve deri në Jeruzalem. Bravo. Dhe tani këta i merr mbretëria e Napolit që kishte ca zotrime në Epir, në bregdetin e Epirit, i paguan me para që të vinë nga Rodi dhe t'ju i rregullojnë qefin shqiptarëve që e zotronin tani shpata jugun e po themi të Epirit edhe gjinxhen e Bishit që kishte zonën e Delvinës dhe shkonte deri në park. Dhe në i betejë është bërë buzlumit Akelos 1378, jo vetëm që Gjimbua Shpata e shpartaloi këtë kontingentin e tmerrshëm të hospitalierëve, po zuri rob edhe Heredin që ishte komandanti, të cilin e shyti me 10.000 florinj, thot burimi, me 10.000 florinj ja u shyti mbretëreshës së Napolit. Pra, shqiptarët kanë hyrë në historinë e madhe të Europës me këto, i kanë të gjitha tekstet e historisë mesjetës, këto episode që përmenda unë, dhe paraqiten, do të thosha, në mënyrë objektive. Shqiptar nuk thot kush që Gjimbua Shpata ishte një Bizantin, o ishte ku dioni, ishte prisi shqiptar i cili zuri ose këta të Thesalisë që shpartaluan katalanët, që për cilën folëm më herët. Domethë, por këto janë dhe gjërat të cilat kanë shpëtuar dhe nuk janë përfshirë në atë kujtesën tonë historike në tekstet e historisë të cilat duhet zgjeruar më shumë nga historia. Fatkeqësisht janë të vënë ne vet kujtohemi duke patur parasysh çka kemi shkruar para 20-30 vjetësh. Jo, për shembull, e shohim që ka ndryshuar baza dokumentare, ka shumë gjëra të reja të cilat duhen patjetër. Hapja jonë ne do mundohemi në këtë tekstin që po bëjmë të historisë së shqiptarëve që po bën Akademia e Shkencave, do mundohemi që të si thua ti pasqyrojmë të gjitha në një profesor jugu i Shqipërisë, më saktë Kahina e Çamrisë. Më vonë u populua me popullsi greqisht folse, apo kemi edhe një lloj ndikimi të kishës ortodokse që e cila litanitë e saj e mbante në greqisht, domethënë gjithë ato. Në një farë mënyre këta ortodoks i ktheu në greqisht folës dhe më vonë këta ishin edhe baza e kombit grek, domethënë. Është një histori e tillë, apo kemi një popull, një ekspansion të popullsisë greke ndoshta të grumbulluar në për zona të caktuara. Unë do të thosha që kjo e para që vut në duke ju është kjo që ndron. Edhe këto thon edhe studiues të njohur që nga Çabei, Jokli e të tjerë, gjuhëtar që në këto vendet periferike të shqiptarësisë, domethënë të habitatit shqiptar, ka ndodhur proceset e asimilimit etnik. Edhe unë jam marrë diçka e po mere me këtë problem, për nuk është problemi jugut, është problem i gjithë, po themi, habitatit, i gjithë vëndeve ku banoni shqiptarë. Edhe ortodoksët e Kosovës sonë që janë serbizuar. Janë cafise që ne i kemi, ne janë familjare, kur i digjojmë, kuqët, për shëmull, palabardët, piprët, bratonezhët. Është një malësia më veriore, të themi, mbi malësinë e Shkodrës, që shtrihet deri në prapashpinë të Kotorit, që kanë qenë fise shqiptare, fise katolike, shqiptare. Edhe dalin mjaftushëm në dokumenta, sa ata e bënin rëmujën, po e them, në thonjza. Ata i bënin kryengritjet, ata, si thuash, aty e kishin edhe sundusit venecianët, qofshin bizantinët, apo osmanët, kishin t'i bënin për vete sepse ishin një serbator ushtarësh. Ishin një tamam një serbator ushtarësh dhe dalin në dokumenta. Megjithëse janë, si thua, larg qytetërimit, janë në Maja Malesh. Këta ishin katolik, dalin katolik në shekullin e 13, 12, 13, 14. Në 15 fillojnë dokumentat thonë një pjesë katolik, një pjesë ortodoks. Me priftërinj që flisin slavisht tashmë këta ortodoks. Shrasti kuqve, për shembull, është fare ndiqet me dokumenta. Mbas në i shekulli, shumica ishin bërë
ortodox kishin ngelur pak katolik. Një që është dhe sot duke traboinët, ata janë pjesë e fisit të kuqve që kanë ngelur sot e kësaj dite katolik. Dhe palabardhët gjithashtu, që vjen nga palibardh, shqiptar, dalim në emri palabardh, me ko fillon emri i fisit të bëhet Bjelo Pavliç, përkthehet pra në slavisht shënje keqe. Dhe në shekullin e 17, një vizitor apostolik, nga këta që çonte Vatikani, ka bërë një observim këshu genial, thot, këta fise, thot, kuqët, piprët, palabardhët, bratonezhët, këto katër fise, janë fise shqiptare, thot, janë shqiptare, thot, por, thot, nga momenti që frekuentojnë kishën slave tani, dhe kam filluar të flasin slavisht, shumë shpet këta do e humbin komësin e tyre. E thot, do më të në tre rjeshta bën një konkluzion dhe këshu ka ndodhur. Me këto fise, në qamëri është e njëta gjë. Këta të sulit për shumë. Malësi e sulit, ka qenë shqiptar dhe shqiptar të fort, suliotët, deri në kohën e Alipashës. Deri në kohën e Alipashës. Pasaj ish përndau dhe Alipasha i qoj ca në Këlqyr, ca në Devol, ca në, do më thënë, basi e theu kryengritjen e tyre, dhe ata që ngelen, ose u këthyën nga Ishujt, se shkuan dhe në Për Ishujt, apo jo të në Korfuze, në Qefaloni, dhe kur u këthyën pasaj, hyri elementi, ndërkohë kriju a shteti grek, për cilin dhe në kontributin e tyre dhe suliotët edhe gjithë vetë Alipasha është si thuashin nismëtari revolucionit greke, pranojnë vetë ju brinder dhe mamë greke. Kështu që kur u kriju a shteti grek vuri pasaj parimin duke pasur popullsi të ndryshme Greqia, të ndryshme, do shumë shqiptar, po kishte edhe slav, po kishte edhe të tjerë, kishte vle, apo e rumun, me shumicë, dhe e vuri parimin e homologimit të shkrirjes së popullsisë dhe zbatoi një politikë asimilimi shtetëror të programuar dhe kjo ka ndodhur pasaj dhe me shqiptarët. Dikush më thoshte sot për një kish parte Rai një emision për vrasjen e general Telinit. General Telinin e kanë vrarë kur po vendoste piketat apo jo. E ka vrarë Boçari, një kolonel i ushtrisë greke, që ishte shqiptar, Boçari, nga familja Boçari, Suliot. Suliot. Do më thënë, ka çuditëra të tilla që i ndeshim me shumë historik. Armiku më i egër një kombi, lindë brënda ati kombi. Profesor, vjen vala otomane, në basë kësaj vala otomane, familjet fisnike shqiptare konvertohen dhe janë bejlerët e sotëm, apo ikin dhe bejlerët e sotëm janë të importuar, apo janë, le të themi, në basë ju zbraz vëndin nga elita, u kryua një elitere e cila ishte edhe otoman dashë, le të themi. Atere, u dhash një shëmbull nga Zenebishët, ky Alfonsi, që u kyjtë Alfonsi, në vitin 1456 dhe që u lidh me Skënderbeun. Ky ishte bërë musliman dhe ishte në obor në sultanit, iku nga sultani, shkoj në Napoli, u rikonvertua dhe u jo në ortodoksi si që ishte, por në katolicizëm dhe vazhdoj luftën. Por të tilë, nga Zenebishët, ne kemi shëmbuj të tjerë nga defterët Osman që ishin dër të parët që u islamizuan përfaqësues të klasës vjetër dhe të lartë, të aristokracisë lartë. Kemi nga Zenebishët, kemi nga Muzakajt, kemi nga Skurrajt, që janë dhe familjet e hershme, dhe plot familje, pinjon të familje të mëdha të cilët për të ruajtur statusin social të tyre, për të ruajtur pronën, pronë. Dhe privilegjet për të komanduar me i fjalë, bënë këta ishin ndër të parët që konvertuan. Nga familja Shpata kemi që në fillim të shekullit të 15 na dalin emra Jakub Shpata që ishte islamizuar në një kohë që babai i tij quhej Gjimbua Shpata. Domethënë është ky fenomen. Më vonë por jo të gjithë, të jemi të qartë, ka dhe familje që u zhdukën fare. Për shembull
matrangat, ne nuk kemi të dhëna. Sot matrangat i ke që nga të gjithë, në të gjitha fshatrat e Kalabris edhe Sicilis, Arbëreshe, ke pa dyshim një familje matranga. Po matrangat i ke deri në Shtetet e Bashkuara, në New Orleans, ke familje matranga, bile me një familje fatzez matranga, fillon dhe historie mafjes në në Shtetet e Bashkuara në vitin 1896. Gelushnja ja u pas ka bërë pesqesa me mafion spadashje, un kam shkruar për të, është një prekse, një histori vërtet prekse që s'është vendi ta themi, po që matrangat i ke aty në New Orleans, i ke dhe edhe sot. Dhe në Shqipëri nuk ke. Matranga nuk ka, kurse skuraj po. Skurajt u islamizuan shumë nga pinjon nga familja Skura dhe i ke edhe në periudhën osmane, i ke Sanxhakbejler të Delvinës. Sanxhakbejler të Beratit, ishin në e ruajtën mbiemrin këta apo jo? Këta e ruajtën mbiemrin. Këta e ruajtën mbiemrin, e ruajtën mbiemrin Verlacët dalin nuk janë Verlacët e kohës Zogut, shefqet Verlaci. Po emri Verlacëve është i hershëm në shekullin e 16 në Mosgaboj, domethënë deri në dokumenta. Nuk është pinjolli i tyre i këtyre Verlacëve? Besoj se po, se andej nga Elbasani dhe ky që del, ky vajte edhe në Vlorë si Sanxhakbej, por që ka qenë me origjinë nga Elbasani. Muzakajt? Muzakajt kemi në fillimet, kemi me mbiemrin Muzaka po të islamizuar dhe me poste, do më thënë vinin tamam nga Muzakajt, por shumë Muzakaj ikën, i gjem, pasaj i gjem në Itali me shumë si matrangët dhe muzakaj. Gropa, zënebishët, këta me duhet, zënebishët shkuan në korpuz, nuk e zënebishët shkuan në korpuz, për dhe zënebishët patën nga familja të islamizuar. Dhe jo më kotë, zënebishët u vendosën ndenjen shumë vjet në korpuz me shpresën që do theshin një ditë se kishin dhe kolonën e pestë, themi, kishin dhe kushurinë të tyre që ishin, ndërkohë ishin me funksione në administratën lokale, po themi, osmane. Topiaj të nuk ka të dhëna, do me thënë, Balshajt ishin një, i përkistin fisnikri sresi edhe kastriotë, fisnikri e re, jo si që thashë, muzakajt arianitët, këta janë të shekullit, mbasë rënje esperandori sërbe, dalin kastriotët, Balshajt dhe do familje tjera të... Këta ishin fisnik që përfituan nga Boshllëku, do me thënë, si le temi si traktat e sotëm shqiptarë që përfituan nga rënja e socializmit, s'kishte njërit pasur edhe kapën vëndër. Përse erdhen nga hiqi, por ishin feudal të vegjel, për shumull, pal kastrioti që ishte gjyshi Skënderbeut, e thotë kronika e Muzakave që Muzaka ishte bashkohës i Skënderbeut dhe kish kushuri gruan e Skënderbeut, kishte vajzë të dajës gruan e Skënderbeut dhe i ka thotë që pal kastrioti kishte dy fshatra në rrethin e Dibrës, Reqidhën, gardhi poshtëm dhe Sinja, edhe prej andej thotë pasaj u zjerua, mori gjithë Dibrën, mori Matin dhe doli deri në Bregdet afër Durrësit. Do më thënë që ka sqaruar që Skënderbeu është në origjinë Dibranë. Për mua nuk, për mua do më thënë. Edhe shumë të tjerë para me, unë bashkohem me këtë mendim, se kam qenë dhe në vënd e kam parë, edhe aji është pejsaji tamam për... Mund të lindë Skënderbeu. Ku mund të lindë Skënderbeu. Jo me këshu, për ishte vërdej me një kështjelë, buz një lumi të setës, është ajo e gardhit që i thonë, gardhi poshtëm. Gardhi poshtëm është gradi poshtëm, është qyteti poshtëm. Dhe sot quhet qytet e kësaj dite. Po, në kohën e pushtimit, slav të Dushanit, ata administrata sërbe janë ndroi emrin në vend qytet e bëri grad. Me metateza bëhet gard, gardhiq, gërdec, gardhe. Të gjitha këto janë vende maja kodrash ku të rrethuara, kanë qenë të rrethuara me mure, kanë qenë si qytet, pra kanë qenë kështjella. Profesor, bejlerët shqiptarë, le të themi nga viti 1600 deri në 1000. Më fal. Edhe të zëm edhe Vlorajt. Vlorajt familje madhe. Vlorajt duhet të jenë autentik, domethënë pasardhës të fisnikërisë vjetër feudale vlonjate, të kaninës, Vlora ishte gjë, kanina ishte, ka qenë në mesjet.
Dhe në Kanin ka pas disa familje, për shembull Frëngu, një familje Frëngu që nga shekulli 11 dhe deri në shekullin 17 ajo ka vazhduar të jetë e para e Kaninës. Por nuk kanë lidhje me Aranitët. Jo, nuk kanë lidhje me Aranitët dhe vlorajt kanë qenë i përkisnin, ishin autokton në Kanin dhe i përkisnin një kujt familje tani këtu është problemi, se me islamizimin kjo është e ke ka një shkëputje të historisë kene, pa dashje. Ka një shkëputje sepse humbin gjurmët dhe ne dim pastaj nga pleqt tanë gjyshërit tanë të cilët mundohen të ndërtojnë apo jo historikun e familjes dhe thonë në brezin e 12 ne quheshim lek, e quheshim kshu të parët tanë, pastaj u thyen dhe u islamizuan. Është qartë. Po këto janë tentativa që bëhen, por që e kam një të vërtetë që në një moment saktuar to familje u islamizuan, por lindi problemi pasaj që rënjë rënjëve. Nuk gjenë do të vazhdimësin. Nuk gjenë do të rënjë, duke ndruar mbi emrje. Pasaj lindi në mos nga boj edhe zakoni islam, që djali si mbi emrë me emrin e babajt, edhe kjo e bënde akoma më të errët. Kjo e bënde akoma më të errët, edhe kjo vazhdojnë sot në ditët tona. Kishim shokët tanë që kishin, babaj kish mbi emrë tjetër, këta kishin emrin e gjyshit të bërë mbi emër, do më thënë... Mbi emrin e fshatit si mbi emër... Pa jo e fshatit, për saj që dhe kryon atë... Kryon mjegullën e... Mjegullën, pa... Belerët pasaj, qëfar ishin profesorët, dua të flasë pak nëse mundeni për një lëvizje cila shpreku shumë pak, e ka shkruetur vetëm Kadareja për masakrën e manastirit, e cila ishe një projekt shqiptar që ndoshta do t'i paraprinte të projektit grek të pambarësisë. Si ndodhi, bejlerët shqiptarë, qëfar ishin, ishin turqë të imponuar, do më thënë, ishin popullsi e imponuar nga turqit, drejtues të imponuar nga turqit, apo ishin produkt vëndas? Shiko, bejlerët shqiptarë ishin pasardhës të pronjarve bizantin. Pra, ishte ajo aristokracia e vogël të themi, e fshatit, e cila në kohën e perandorisë bizantine, deri në shekullin e 14, kishte marë, ishte njohur një feut, që bizantinët e quanin pronja, jo prona. Ande ka ardhe prona, po pronja, që ishte një toke kushtëzuar. Një toke cila mund të ishte një fshati tërë, mund të ishte dy fshatra, po jo, pronja, bizantine. Mm-hmm. Ty ta jepte për shfrytëzim, jo si pron, po për shfrytëzim, ta jepte perandori bizantin me dekret, pronjen, dhe ti ishe i detyruar që të paguhet sa taksa, dhe të nxirje një numër ushtarësh, kur thriste perandori bizantin, shkohet luftohet për perandorin. Këtë sistem, turqit e adoptuan tale kuale, do më thënë pik për pik si që kishin bizantinët para tyre. Vetëm druan emrin, u quajt, kjo u quajt timari. Jo pronja, po timari. Me të njëjtat kushte, që një fej pronash sultani, ti e shfrytëzoje, e shumoje në qovë se luftoje mirë për sultanin, e zmadoje të tjera, por këtë e mernin natyrisht ata që ktheheshin në fen islam. Por ishte e patrashgueshme. Ishte e patrashgueshme, pasaj degeneroi kjo në kohën e Çifligut, degeneroi se vjen një kriza e sistemit, kudo ka një krizë sistemi dhe kriza kryesore që e kjo që nuk i kryete më detyrimet, a i që i kishë forcoje mjaft, decentralizimi, ai nuk të ndihte dot nga Konstantinopolja, edhe ai bëi zot i pavarur në vendin e tij dhe ja linte djalit të spyës të fare për Perandorin. Por kjo ne kemi është shumë interesante një shembull që kam gjetur unë këthe nga zona e Pargës, është një fshat Aja, që është dhe sot ai, mbi Park, ai e zotron qytetin e Pargës. Sot e kësaj dite flitet shqip. Janë të krishterë, sigurisht, ortodoks, po janë shqiptarë. Një fshat me shumë emër dhe me shumë histori, ka prodhuar shumë histori, të panënshtruar, drejqi vetë kanë qenë. Dhe pronari tyre është një dokument që unë e kam gjetur, thotë që është i 1555-ës, kur ka botuar Buzuku me sharin e ti, ky dokument thotë që pronari i këti fshatit, thotë Ajas, dikur, thoshte, quaj gjin lek kali, me tre element. Gjin lek kali. Kur ishte pronjar, quaj gjin
tani thot që është bër turk, tani quhet Ibrahim Kudium. Do kjo tregon i njëjti person, domethënë e kemi kapur një person i cili ishte dikur ishte i krishter, ishte pronjar. Tani ishte pra pronjar, po ishte timarli me një fjalë, por kishte ndruar dhe emrin dhe ishte bër turk, ishte bër musliman. Domethënë kjo ka ndodhur me në mënyrë masive, padyshim, por gjithmonë do të them që islamizimi e tregojnë defterët Osman që i kanë përkthyer dhe kolegët tan, apo jo, të cilët në fund të shekullit të 17, gjysmën e dytë shekullit të ka filluar islamizimi në masë i popullsisë së fshatrave dhe të qyteteve. Deri atëre ti mund të kishe në kur dilte defteri Osman jepte një emër Abdullah, emër musliman, të tjerët ishin të gjithë të krishterë. Dhe kjo tregon që edhe një konveniencë, që një oportunizëm Abdullahi për të bërë i pari fshatit. Abdullahi sa i jo bëj i pari fshatit, po dhe përfaqësonte fshatin me autoritetet, e kupton? Dhe edhe i thoshte fshatin e kemi tonin. Ata ishin të gjithë krishterë. Domethënë ka gjëra të tilla që tregojnë që ka qenë një proces i komplikuar, jo i thjeshtë. Interesante është që si su asimiluan shqiptarë në periudhën kur perandoria otomane ishte më e egër, pra le të themi ishte më gjaksore direkt mbas pushtimit, po u asimiluan më vonë, do të thënë ka pasur rezistencë britan, ka pasur rezistencë, kryengritje e pafund dhe kryengritje që i bëni të krishterët, padyshim se kishin dhe fen ndryshe, po me shumicë i bëni muslimanët. Dhe është një shumë interesant ka të bëjë dhe me fshatin, po them me progonatin, me fshatin tim, që thot dokumenti, thot më çudi e madhe, thot ky veneciani që ishte bajliu i Korfuzit, thot s'kam parë të luftojnë turq kundër turqëve, se i quhet turqë, se luftojnë turqin kundër turqëve. Dhe ka pasur vërtet Shqipëria e thonë kronikat e kohës, shekullit 16-17, që Shqipëria ka qenë vatër e kryengritjeve të vazhdueshme. Kjo ndoshta ka përshtatur. Që nuk kemi qenë pasiv në një, nuk e kemi duruar, pësuar historinë, por edhe kemi bërë historinë. Ka një teori që shqiptarët perandoria otomane ka qenë dashamirëse ndaj shqiptarëve. Mirë, po mua më rezulton, kryengritjet nuk tregojnë që ka pasur dashamirësi. Paktën. Gjithashtu dhe masakra e manastirit tregon që ata u treguan më tolerant ndaj serbëve dhe grekëve se sa ndaj shqiptarëve. Nuk është e vërtet çështja e tolerancës, është egzageruar dhe po themi dhe kemi dhënë Turqisë kaq vezirë, kaq i kemi dhënë padyshim. Po më shumë se ne i kanë dhënë slavët. Po të shohësh me emrat e vet, me statistika, bosnjak, serb janë më tepër se sa shqiptarët. Domethënë është një legendë që na pëlqen edhe dhe ta themi në njëherë kështu, po nuk është ashtu. Dhe keqja nuk është padyshim me perandoria osmane, shtypje kryengritjeve të tjera, po problemi është që këta tanët, vezirët tanë, me cilën krenohemi në njëherë, Kyprilin, nuk kanë bërë një gurë për vendin e tyre. Vinin, kujtoheshin për vendin e tyre, shumë nga ta, vetëm kur rinte koha të vinin të ardhurat, se pronat i mbanin këtu. Dhe shpesh herë vinin vetë dhe shkretonin, vrisnin, prisnin. Ata që paguajnë taksa. Fshatarët e tyre, që i njifnin. Ju merrnin taksat dhe iknin dhe nuk në këtë vend është ndërtuar në kohën e sundimit Osman, kryesisht në kohën e pashalëqeve. Bushatlit në veri, Ali Pashë e Pelena në jug. Të gjitha monumentet të periudhës osmane lidhen, ti e di vetë andeje, kala e Gjirokastrës, ura e kësaj, banjat e filan, do më thënë rrugët të hapura, të gjitha e mbërë në konë kur funksiononi këto dy mini shtete, po e quaj shtete shqiptare, që fituan një farë autonomi. Pse? Sepse parat nuk i qonin më në Stambolë, që i bënin rushe kumbla në Stambolla, perandoria, por i mbanin këtu, përveç sa hanin e pinin vetë, sigurisht e jetonin mirë, por
hidhin dhe ndërtonin, ndërtuan diçka. Kurse deri te këta nuk është e vështirë të gjesh monumente, ka qenë po ajo masakra e manastirit. Masakra e manastirit vjen pikërisht kur ka një ndërgjegjësim edhe ke klasa feudale shqiptare që shiko se Perandoria Osmane na ka shfrytzuar gjithë jetën neve për të shtypur të tjerët e popullin ton, e tani është baba Ismail Qemali që bën një mbledhje në vitin 1800 para masakrës manastirit, edhe bën deklaratën e famshme, tani ka ardhur koha thotë që ne të luftojmë për vendin ton, për Shqipërinë, u mblodhëm në Jani. Baba Ismail Qemali. Baba Ismail Qemali. Dhe atë turqit e morën, e internuan ose e vranë, nuk e kolegët kanë shkruar për këtë, dhe mbas kësaj ndodhë masakra e manastirit. Është, si thuash, kurorzimi, ose qeshia në tort, po e them me ironi këshu, e zhdukjes Alipash Shtepelenës, sepse kishin ngelur tendencat autonomiste tek pashallart e tjerë shqiptar, dhe ai mblodhi në manastir për të zhduku një klasë të tërë, e cila ishte edukuar tashmë me atë ndjenjë që të ndërtojmë, të merremi ne me vendin ton, mos të... E cila, megjithatë, nuk e përkrahu projektin e Alipashës, kjo... Nuk është u tregua shumë larg pamse, dëshkurtur. Shiko, Alipasha nuk qeve të më, kishte edhe që mbështesnin, me të mirë, me të keqë, pati dhe... Tani, ne dim, ne deri në kruj, legendat për Alipashën sot e kësaj dite, njërzit i thonë, dhe më thëmë, ka një loj feeling për atë periud, që vjen edhe nga kjo. Vjen edhe nga kjo, që na erdi një, a i tjetër i Iberiut, Bushatliu, thoshte, unë do jemë Skënderbeu i dytë. E thonë dokumentat. Pra, e dinin, thonë, ishë një vetëdishëm. A ishte i vetëdishëm dhe kishte edhe një bibliotekë goxha. Alipasha nuk ishte i këti nivelit kulturor, themi, po ishte gje e zgjuar, por në të njëjtin drejtim hesnin, dhe më thënë, të krijonin një shtetet e tyre autonome, sigurisht me njëri tjetëri nuk kuqeshin shumë, se kush do jesh ti apo do jem unë, por që ishte një proces pozitiv, në kuptimin e shtetformimit dhe të emancipimit të shqiptarëve nga Perandoria Osmane. Profesor, pasaj kemi të bëjmë me rilindjen, po kjo është një diçka që, do më thënë, është një projekt edhe intelektualve, jo vetëm i bejlerve shqiptarë, të cilët mendoj që masakra e manastirit ishte një zhdukje e madhe elitës shqiptare, ta asaj kohë e cila donte kohë të formohen, ndoshta. Edhe Turqia me centralizimin e saj, me reformat e Tanzimatit, nuk e linte fort Shqipërinë që të krijonte një lloj identiteti, apo jo? Shiko, tani me rilindjen vjen një klasë tjetër. Rilindasit nuk i përkisin më klasës feudale, që kishte boll mëkate, pavarësisht nga këto që thamë në tendenca për të... Por rilinda si të kishin frymëzime e tjera, vinin nga iluministët, vinin nga Jean-Jacques Rousseau, krijimi i shtetit jo autoritar, shtetit bazuar në zgjedhjet, shtetit që bazohet në drejtësinë, në të gjithë janë lindin një lloj dhe duhet udesin një lloj, një lloj para ligjit, nuk ka më mbretër, po udhëheqësi duhet të zgjedhur... Do më thënë, këto i soli pikërisht epoka e iluminizmit dhe rilindasit, jo më kot, ishin, vinin nga i klas tjetër, ishin mësues, vinin nga mësusit, botues, gazetash, botues librash, abetaresh, apo jo, ishin oficer të ushtrisë osmane, po që kishin një loj formimi, dhe në platformën e tyre, një nga pikat kryesore ishte që të lëm prapat kaluarën, të heqim klasën e belerve, pashallarve dhe të bajraktarve të cilët ishin vegle të sunduesit. Kjo që solën i den e madhe pasaj dhe me platformën e tyre kombëtare, Shqipëria që ka qënë që është do të bëhet e Sami Frashit, apo Vaso Pasha që 1800 me librin e ti botuar në frëngjisht Shqipëria dhe Shqiptarët, apo jo, platforma e një shteti laik,
Në një vend të ndarë me fe të ndryshme, një fe laik, thot Sami Frashi, sa këm, thot se afrohet prifti dhe hoxha, t'i afrohen shkollës dhe zyrave të shtetit. Të rinë në vendin e tyre, ku ashu, zyre dhe laik, një shtet laik, është mësimi i parë që japin. Le pasaj zhvillimin e ekonomisë, në sensin e zgjedhjet, me parlament, e tjera, janë ide krejt të reja, dhe që u përplasën për fatë keq, për shumë kokene, nuk u zgjidh me rilinje kontare. Edhe Ismail Qemali i shkret, u mundua, bëri një qeveri me intelektual, apo jo, po të shohësh qeverinë e Ismail Qemalit, janë gjithë intelektual të shkjuar. Mirë po, Evropa pasaj soli Prince Vitin, e këtheu në monarki për sëri Shqiprin, bile, jo monarki, se Makarti ishte mbretëri, po e bëri principat, principata të regon që nuk është e pavarur, është varur, në vlefësim i madhë, dhe undërtua një qeveri ere me të gjithë, me pashajin e përmetit, apo jo, me esat pash toptanin, me vlorat e të tjerë. Me bajraktar të mirë ditës, me hajde mblidit të gjithë bashkë. Do me thënë me Shqiprinë e vjetër. Dhe kjo Shqipëri u riciklua edhe në kone Zogut. Zogu e mbajti qallë dhe ai, dhe u desh luftë e dytë botërore pasaj që përfundimisht të ndahi Shqipëria nga e kaluara, po themi, dhe të kishte një tjetër zhvillim, pavarësisht pasaj. Një tjetër trend zhvillim. Rreshtimet politike është tjetër gjë, po them në aspektin historik. Shqipëria u nda nga Mesjeta, pikërisht me atë rast të luftës nacional shërimtare, sepse edhe pinjollët e fundit të klasëve u rreshtuan në krau me kapuar. Nëse, profesor, të falenderoj shumë që ishe sot me mua. Faleminderit. Faleminderit dhe juve që na ndoqët, natën e mirë.